Unë nuk arrita kuptoj fare se çfarë i kemi bërë ne këtij vendi, që ky vend na detyroi që në vitin 2026 të marrim rrugën dhe të shkojmë blejmë naftë në vendet fshinje. E kuptoni ju se çfarë është bërë sot Shqipëria apo se kuptoni më? Ka edhe dikush një video në mjes ku duket një radhë kilometrike sa kalo kufirin e Malit Zi dhe janë targa shqiptare që presin radhë për të mbushur me naftë në Mal të Zi, te karburanti parë sa kalo kufirin. E kuptoni ju sa poshtë kemi vajt apo se kuptoni më? Në vitin 2026 a thu ka plas lufta në Shqipëri dhe po bëjmë eksodin në Mal Zi. Jemi bërë përtar gjunaf me u ardhë keq malazezve për ne gjunaf këto vite, unë sarita kuptoj, po kaq poshtë kemi rënë. Nuk është se kurse ndi lek i madh, një sebrator maksimumi do kursesh diku 30-35.000 lek, po ja që shqiptarët kalojnë kufirin për të mbushur makina me naftë. Unë nuk di çfarë them më tjetër, kjo punë duhet marrë zgjidhje sa më shpejt, sepse kështu si ka vajt puna, shqiptarët pas kanë shpik një turizëm të ri, atë të mbushes me naftë në Mal të Zi.